Fondacioni Lombardi në përkrajet e Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe në bashkëpunim me familjen e veprimtarit Muhamet Shukriu, ka filluar digitalizimin e arkivit personal të Muhamet Shukriut. Koleksioni përfshin fotografi nga jeta private dhe profesionale, si dhe materialet të ndryshme të shkruara si shkresa, dokumente zyrtare, skenar, plan programe, inventarizime dhe korespondenca. Muhamet Shukriu ishte drejtor dhe themeluesi i Entit për mbrojtjen e monumenteve të trashëgimisë kulturore në Prizren, si dhe një ndër figurat kryesore të ruajtjes dhe zhvillimit të trashëgimisë kulturore dhe institucioneve të saj në qytet. Fjolla Rabi, asistente ulumtimi dhe arkiviste në Fondacionin Lumbardhi, thot se në bazë të rregullores së arkivit të Fondacionit Lumbardhi dhe marrëveshjes me familjen Shukriu, të drejtat autoriale të lëndës së posedimit arkivor i takojnë Fondacionit Lumbardhi. Fotografi ka kryesisht nga puna e tij që është bërë, profesioni i tij, po gjithashtu edhe familjare. Sa i përket gjetjes së materialeve, ne kemi kontaktuar me mbesën e tij Valtida Shukriu, e cila ka qenë e hapur për bashkëpunim dhe na i ka dhënë materialet. Sigurisht nuk i kemi marrë të gjithë materialin për një herë, se është kogja material edhe ka punë aty, po jemi të shku gradualisht. Një herë kemi përfundu një pjesë të materialeve që kanë qenë kryesisht dokumente, e tash kemi vazhdu me albumet ose fotografit familjare të ti, dhe në bashkëpunim me Valtidën do t'i ndajmë ato që kanë me qenë publike për publikun dhe ato që kanë me qenë, do me thonë, kanë me mbetë private ose kanë mu përdorë veç në rastet të studimit gjithmonë nëse dhe Valtida është pro, sepse të drejta autoriale i përkasin asaj. Në kuadër të digitalizimit, një vend të rëndësishëm zë edhe libri Prizreni i Lashtë, Morfologjia e Curive për ruajtjen e kulturës materiale. Edhe janë diku rreth 1000 fotografi që i kemi ndonë nga libri, do me thonë që kanë qenë pjesë e librit edhe të dorëshkrimeve të ti, po gjithashtu së fundmi kemi fillu edhe me albumet familjare. Sigurisht që digitalizimi merë kohë sepse duhet të gjindën edhe pajisjet e duhuna për me digitalizu se cilin material në mënyrë që të jetë sa më kualitativ kur të delë në publik edhe kur publiku vendos me përdor ato. Po deri tash sa kemi digitalizu, fotografit kanë kualitet të lartë edhe mundën me u përdor lirisht edhe nëse dojnë me u printu për shembull në formë të posterit, sepse kualiteti është i mirë, po tash në mbetet të shijet në fotografit e albumeve se cili ka me qenë kualiteti, po na po punojmë që kualiteti të jetë sa më i lartë edhe sa më i mirë për me përdor publiku. A të të kemë përshkrim për fundi se cila fotografi? Nëse mundemi me gjetë personat kush janë në fjalë, vitin edhe vendin ku është bërë fotografia, po gjithashtu të gjitha komentet shtesë që vinë që për mbushin fotografin, po mund të plotësojnë, janë të mirë se ardhura nga publiku ose kushdo që e një vendin ose kushdo që ka qenë në fotografi. Ose pjesë marrësi nga një familjarja apo diçka tjetër. Pas digitalizimit të fotografive mund të kenë qasje të gjithë të interesuarit në platformën Arkivi Publik. Po, ne jemi të punu tashë që 2 vite në krijimin e një platforme Arkivi Publik, i cili do të jetë faqa online, do me thanë. Nuk kemi vendosë, enda kemi me shti në platformën e Fondacionit Lumbardhi, lumbardhi.org, po në atë platformë do të jenë të plasune të gjitha fotografit të cilat vendosim bashkë me Valtidën që do të jenë publike, njashtu edhe dokumentet edhe materialet e tjera që i kemi punu deri tash në digitalizimin e tyre. Valtida Shukriu, mbesa Muhamet Shukriu, të vlerëson iniciative në Fondacionin Lumbardhi, si pasaj digitalizimi ka qenë i mirë së ardhur për familjarët. Në fakt, është një arhiv e cila në vete, në branda, ka shumë shkrime, ka letra, ka dërgesa, ka korespondenca zyrtare, fotografi, dokumentime, ka shkrimet dramave, cilat a i ka personalizu, edhe i ka shkrujt për jëntimet e tina në qashtje kontare.
bazë iniciativës që e kanë Lumbardi për ruajtjen e këtyre dëshmive, arrivimin e digitalizimin që është shumë i nevojshëm për arsye se në kushtet që ne posedojmë këtu është shumë e vështirë të ruhen letrat. Edhe për kundër viteve dhe luftës së fundit në Kosovë, familia Shukriu ka arritur të ruan të gjitha dëshmit që lidhen me jetën dhe veprën e Muhamet Shukriut. Për shkak të luftës, fatmirësisht, ne nuk kemi pas pasoja në shtëpi, sepse kemi qenë të deportuar prej shtetit, edhe në fillim e di si një pikë kyçe dhe personalitet që ka qenë gjyshi Muhamet Shukriu, e mbaj mend që një prilli i vitit 1999, ka qenë i atakuar më njëherë nga njësia speciale nga Beograti për mu largu drejt Shqipërisë. Disa kemi qenë në Shqipëri, gjithmonë mend i kena pas edhe kena thonë, wow, me siguri kanë hinë shpje, kanë damtu, shpja është e vjetër, shpja është në mbrojtje të ligjit, edhe kam brenda mjaft pjesë të arrivës. Në këtë vit, pasi ndroj jetë hala edhe, dikur edhe 4 muaj më ka dash të amar edhe arhivën e halës edit, edhe ka qenë them drejtën shumë e fështirë. Është shumë e fështirë sepse nuk kemi hapsirë. Shtëpia jonë është ndërtu me pri qërpichet edhe është problematike mi sistemu. Kështu që kjo iniciative Lumbardit, fondacionit ka qenë mëse mirë sa ardhën për mi shpëtu ato letra. Çdo shkrim, çdo dëshmi është shkruar në tri kopje nga vetë Muhamet Shukriu dikur. Në më thonë, arhiva e ti, çdo punës që ka bë, edhe mbranda kësaj këti enti, ka qenë në tre kopje. E mira është disa prej kopjeve jonë edhe mbranda, do të thotë arhivës tonë personale, gjyshit, për cilat për shembull, unë e maj mend gjithmonë ndërte na, para luftës edhe pas luftës, Binte Zilja, dhe kure hapësha derën, përshëndetje, a ka mundësi profesor Muhametin, ishësha studenta të ri. Edhe kure pyshësha gjyshin, ha, qka u bo? Dhe në studentat e arhitekturës, qka po dojnë? Kanë me bo temën e diplomës, po dojnë për lidhjen e Prizrenit. Edhe majnë mend që janë hartat e mdhaja, gjyshi që i kanë bo në dokumentime, në fakt planet edhe për kalan edhe për lidhjen e Prizrenit. Edhe gjyshi gjithmonë ja u jepte, po fatmirësisht edhe gjithë studentat se kanë punun këtë drejtim edhe i kanë pas këto tema diplomës, i kanë këthyt sigurta. Koleksioni me fotografi nga arkivi Muhamet Shukriu deri në digitalizimin komplet të tyre ruhet në albumet të cilat janë dëshmi e udhtimeve, takimeve të ndryshme si dhe ato familjare.